ndryqimi i kohës së ardhjes. Rruga drejt dritës së Krishtit. Meditim. Shpirti i dhemshurisë. Adventi është koha e dhemshurisë dhe solidaritetit. Si mund të kemi më shumë dhemshuri në jetën tonë për të ndihmuar dhe kuptuar të tjerët? Në këtë kohë të veçantë të ardhjes, shpirti i dhemshurisë është thelbësor për të reflektuar dritën e dashurisë së Krishtit në botën tonë. Këtu janë disa mënyra për të kultivuar më shumë dhemshuri në jetën tonë dhe për të ndihmuar dhe kuptuar më mirë të tjerët. Ndaj me të tjerët dritën dhe gëzimin. Përhapet dritën dhe gëzimin tënd me të tjerët. Mund ta bësh këtë duke përhapur një fjalë inkurajuese, duke ndarë një histori të bukur me dikë, apo duke ju ndihmuar atyre që janë në nevojë. Dhemshuria fillon me një akt të vogël dashurie. Shpreh dhemshuri nëpërmjet gjesteve praktike. Kujdesu për nevojat e të tjerëve në mënyrë praktike. Në këtë kohë të ftoht, një gotë qumësht të ngroht për një person të friksuar nga i ftohti, apo një ftes për njerëz të vetmuar në një darkë, janë gjeste të thjeshta, por të fuqishme të dhemshurisë. Angazhohu në shërbime bamirëse. Përpiqu të angazhohesh në shërbime bamirëse ose në ndihmën e projekteve humanitare. Shërbe në shtëpitë e të moshuarve, qendrat e ushqimit, apo organizatat e tjera bamirëse që ka nevojë për ndihmën tënde. Këto veprimtari ofrojnë një mundësi për të shërbyer dhe dhënë ndihmë atyre që kanë më shumë nevojë. Trego empati dhe kuptim.
dëgjo me kujdes dhe trego empati ndaj përvojave të tjerëve. Në vend që të gjykosh, përpiqu të hysh në vendin e tyre, të kuptosh thellësisht si po ndihen dhe pse. Në shumë raste, thjesht një veshje e kujdesshme dhe një fjalë përkrahëse mund të bëjnë një ndryshim të madh për ata që ndjehen të vetmuar apo të tronditur. Respekto diversitetin. Respekto dhe vlerëso diversitetin në rrethin tënd. Kupto se secili ka një histori unike dhe sfida të veta. Duke pasur respekt për ndryshimet, mund të kuptosh më mirë dhe të ndihmosh ata që mund të kenë nevojë. Ndihma në komunitet. Angazhohu në projekte që ndihmojnë familjen, misionin, komunitetin tënd. Përpiqu të identifikosh nevojat specifike dhe të ofrosh kontributin tënd në ndërtimin e një mjedisi më të mirë dhe më solidar. Falënderimi dhe respekti. Shpreh falënderimin dhe respektin ndaj atyre që janë pjesë e jetës sate dhe kanë bërë ndonjë gjë të veçantë. Ky akt i thjesht shfaq njohjen për vlerën dhe kontributin e tyre në jetën tënde. Këta hapa të ndjekur me zemër të hapur dhe dëshirë të sinqert për të ndihmuar, mund të sjellin më shumë dhemshuri dhe solidaritet
në jetën tonë gjatë kësaj kohe të shenjtë të ardhjes. Dëmshuria është një dritë e veçantë e kohës së ardhjes, e cila na udhëzon drejt solidaritetit dhe dashurisë ndaj të tjerëve. Duke praktikuar këto mënyra, ne bëhemi mjeshtër të shpirtit të dëmshurisë dhe ndajmë dritën e Krishtit me të gjithata që i takojmë në rrugën tonë.